Ngone skandalin e PDK-s, që sot nuk e pranojnë këta PDK, po veç ngoni çka ka ndodhur. Edhe ndosën e përmendorës Adem Jasharit. Edhe keni thoni sa më shumë rëndësi, në asamble komunale sa kanë votue. Kush? Cilat parti, se kjo është skandal kombëtar. I te kalon kufijt lokal të Lipjanit. Kush, cilat parti, pas që me ditë publikisht. Mund ta verifikoni, është në shënimet zyrtare tek proces verbalet e seancave të Kuvendit të Komunës Lipjanit, nuk e kanë votu PDK-ja. Pse? Pse? Çka thua? Çka ndoshtë se po merr Imri Ahmeti merita, pse? A e nit për shtatoren e Adem Jasharit, PDK-ja nuk voton me bo një shtatore në Lipjan. Të kujt? Të Adem Jasharit. Edhe dalin sot, shesin patriotizëm, thotë, unë jam patriot, unë e du UÇK, unë e du Adem Jasharin. PDK-ja voton kontra. Çka me thonë, haj? Kallzonëm ju çka me bon na dhe çka me thonë për këtë farë situate. S'di njeri çka me thonë, burë, çka me thonë, hajt. Çka ki me thonë ti që je me PDK-n, që ke dale ke votu kontra shtatorës të Adem Jasharit? Çka do me thonë komente ti që je me UÇK-n, që pi thu vetit jam me UÇK-n, se ti nuk je as me UÇK-n, as me kërkan, ti je veç një hajnë që vjen në emën të UÇK-s. Edhe dele shonë në për komentet e poshtë për pjesë, kur gjo ti nuk je ma shumë. Ti nuk e mbron UÇK-n, ti e mbron veç hajnin që vjen në emën të UÇK-s. Çka keni me thonë tash? OVL-ja, ku është OVL-ja? Pse nuk po dalin protest me mbrojt UÇK-n, me mbrojt Adem Jasharin, me mbrojt emnin e familjes Jasharit? Kur vetë PDK nuk e voton këtë farë liste. Tash del edhe ti mu vjen edhe më shitesh patriot. Se pa s'munesh më shit patriot e burë. Ti kot e ki s'munesh më shit. Se nuk... Krejt, po thoni jo, po kush... Ta të Vetëvendosjes pe shojnë që... Jo, pra, o, që kë nuk e shonë kërkush. Po e shonë hajnin që vjedh në emën të UÇK-s. E pështillet me flamur të UÇK-s të vjedh Kosovën në emën të UÇK-s. Na që ata pe qesëm këtu. Sukur ky rasti në Lipjan, PDK-ja s'ka votu. Na qëto raste edhe kur gjonë ma shumë as ma pak na nuk i thojmë përveç ato çka i kanë thonë vetë, na nuk ja shtojmë. Na veç pe marrëm fjalët e tyne çka kanë thonë ata vetë për njëri tjetrit edhe pe ja fqesëm. Po tani mas një 4-5 vjetë po i vjen kogja zheg çka kanë thonë për njëri tjetrin. Se na tybe, na se kena ditë që ata janë të vjedhë. Në emën të UÇK-s. Këta vetë e kanë zbulu njëri tjetrin të i thonë ti ke vjedhë në emën të UÇK-s, ti ke vjedhë në emën të UÇK-s. Ti ke nejt me Radojqiqin, jo, ti ke nejt me Radojqiqin, jo, po kena nejt bashk. Ka 2 orë kena nejt në zyre me Radojqiqin. Që to akuza i keni bon ju në mes veti, e na veç i kena marrë, edhe kur gjo ma, a din, ma shumë, as ma pak. Sen s'kena bona ma shumë. Veç që to akuzat e juja pe jav përmenëm. Sen nuk pështojmë, as nuk po mungojmë kur gjo, veç pe marrëm edhe pe jav qesëm që to akuzat e juja që pe bani për njëri tjetrin, që keni bo deri sot, e që sot po shitet tash kishe jem na të bashkum, jo si një të bashkum. Juve veç hajnia ju bashkon opozitën. Tjetër sen kur gjo nuk ju bashkon juve. S'keni kurrfar interesi tjetër me bashku juve, veç hajnia.